Analisti zviceran dhe antar i Këshillit për Demokraci, Tobi Vogël, ka reaguar ndaj ambasadorit të SBA-s në Beograd, Christopher Hill, pasi ky i fundit tha se Washingtoni do të dorëzohet derisa të themelohet asociacioni. Vogël ka thënë se nuk është ekspert, por megjithatë ka pyetur se pse ambasadori amerikan në Beograd vazhdon të theksoj detyrimet e Kosovës që dalin nga marrëveshja dhe jo ato të Serbisë. Nuk jam ekspert, po pse ambasadori SBA-s vazhdon të theksoj detyrimet e Kosovës, si pas marveshjes ndërmjetësuar nga Beja dhe jo të Serbis, ka shkruar Vogël.